Unë ma me dëshirë punoj qitu mi pos 4-500 euro rrogë se me dalë ku do në një shtet të Evropës me me ofru 1.000 euro rrogë. Unë e du këtë vend, kum dhonë gjak në luftë, kum dhonë, e kum dhonë babën e mixhën e, kena dhonë gjithçka, për mi pos pushtetar tunë, mi pos njerëz tunë aty, se mos me na ardh kurrë. Qet Kuqica nga Kërnica e Klinës, tregon se pse e ndërtoi këtë shtallë dhe pse i mbeti bosh. Po qe këtu është shtalla, kjo është për 8 copa krehër, Këtu i kena investu, domethonë, në shtallë dhe plemja këtu kone, dikon i kena investu, 15.000 euro kena investu këtu. Domethonë, krejt me mjete vetanake. Po këtu shtallë është 10 metra e 10 metra me 5 e gjysë gjanë, domethonë, 10 gatë, 5 e gjysë gjanë, për 8 copa krehra këtu. Mjetet e sigurum krejt prej kredita, për krejt mjete vetanake në ka. Të punu ndërtime me kredita, me krejt qitu, si i kum shti. Madje Shefqeti tregon se ka kërkuar ndihmë edhe nga komuna e Klinës në lidhje me kafshët, por thotë se nuk gjeti asnjëherë mbështetje. Po komuna, siç shkojsh, nuk ka mjete, duhet me apliku, s'ka na drejtim një herë, qëto fjali ka. Si të ka zgjedhja, si vinë, tana partit vinë të, si po kryen zgjedhjet mo, thu ti zhduken prej faqes dheut. E i revoltuar, Shefqeti thotë se qeveria ka faj se pse rinia sot po braktisin vendin. I kam 6 fëmijë, që 13 vjet punoj këtu, jem zhgënjy, kur nuk vinë me na këqyrë me thonë çka, unë jam më më mund që të lami, me çka me erna më më mund që ato asë, s'po shkoj me thonë gjonë vend punës, po në, me na nimu qëtu, krejt p'i kem vullnet me punu tana p'i kem, po, kur s'kena kurrë mbështetje, kahna, 6.000 shkolla ta kanë shpenzime, krejt rinia na ekën, na ekën prej këtujt, shkaku i politikës të keqe. Këtu është fajtor jo qeverisja mi. Nuk mujna me fajtësu një partina, po të gjitha partit janë që janë fajtor për këto. Derisa tregon se i ati i tij është njëri ndër viktimat e masakrës së Izbicës, ai thotë se asnjëherë nuk do ta braktiste Kosovën, pavarësisht se nuk është i kënaqur me sistemin këtu. Mu, unë ma me dëshirë punoj qitu mi pos 4-500 euro rrogë se me dalë ku do në një shtet të Evropës me me ofru 1.000 euro rrogë. Unë e du këtë vend, kum dhonë gjak në luftë, kum dhonë, e kum dhonë babën e mixhën e, kena dhonë gjithçka, për mi pos pushtetar tunë, mi pos njerëz tunë aty, se mos me na ardh kurrë, këta janë fajtor për krejt ta tri që po ikin prej këtujt. Krejt janë fajtor këta. Nuk mujnë ta me fajsu Albinin, a, a tjetrin, a tjetrin, a, asnjë parti. Këta janë tonë fajtor. Këta krejt e kanë pos pushtetin, krejt i kena votu. Pej se ka morë LDK-ja pushtetin për herë të parë, deri te Albini krejt janë fajtor. Që në, kjo nuk është punë e një viti, po kjo që 23 vjet, që i kena votu, kena punu për ta. Kjo është mëkat, me bo njeri investim këtu, mos me të nimu kurrë.